Seanca gjyqësorendë aktivistëve të vetëvendosjes për rastin e dëmtimit të veturave të Euleksit në vitin 2009 u shtye për 20 ditë. Këtë vendim e mori gjyqtari Vesel Ismaili me arsyetimin se mungojnë dëshmitarët. Para se të ndërpritej seanca, derisa u pyet nga gjyqtari për pranim ose jo të fajsisë, shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufca tha se po gjykohen me prapavi politike. Kur po i rikthehen këtij rasti 7 vite pas, nuk ka ndërlidhje tjetër përveç se me zhvillimet aktuale politike. Por sjellja dhe kjo çka po e përjetojmë ne është argumenti më i mirë që në praktik, shefi juaj i vërtet është qeveria Republikës Kosovës, ekzekutivi. Gjyqtari Vesel Ismaili tha se ky rast nuk ka të bëjë fare me politikë. Absolutisht nuk ka bëj çështje politike këtë rast. As ky garantoj që nuk kam qenë në ligun prej paskurit. Unë këto të të arreste dhe kur të arreste për sielin e dhunë, i kam shumë me datët 9.2.2016 për sigurimin e juaj në seancën e shqyrtimit gjyqësor. Dhe kur e kam pranuar në këtë lëndë, seanca 7 është kjo e sotit. Asë një herë nuk kam mujtë me të buë asë këtë numër të cënë sot jenë ato. Reagoj sekretari vetëvendosjes Dardan Molliçaj, tha se reaktualizimi i këti rasti është kryek pot politikë. Nuk do atë lutë nga mora fjallën dhe gjëmë, ta është si këndrejtë. Jo, e mora fjallën një dhe me veprën. Me veprën, po ato që atë deklarovë. Aja, po së mundush ma në akjë. Veterinari, që të mali. Po që atë me bo? Ndërprej se anëcën. Ndërprej, ndërprej, që të mjashtë, që atë me bo tjetër? Që kjo është shërbimi politikë që ja bënd ti? Që kjo është e ke po, ti kinë shukë të taratë skrytarit të vizit të ndosje? Që 7 vitë është kjo lanë? Pse pa shtash? Po marrë nësishmë që apë ndodhë politikë, a që apë ndodhë ty buzë i dërzimin e arrestu këta. Se nuk arrestu asë një mas datë është atë mëjtë. Aktivisa që nuk janë së nësallë. Jo, ajo është drejtësia që ti për ushtranë. Kështu që pretendimi jëtë për një gjështje tilë është i pa drejtë, është i pa sinqerë, edhe është komplet politikë. Pas këti debati, gjyqtari Veseli kërkoj 10 minuta pushim. Më pas, gjykatësi i rastit Vesel Ismaili urdhëroi që kamerat të nxirren jashtë sallës së gjykatës. Kameraman të dini jashtë. Para gjykatës, dolën 12 aktivistë të vetëvendosjes.